Ndër kryetarën e kam shumë shkurt në emrin si deputet, pra jo si në emrin të grupit. Vetëm desha që edhe unë ta shfrytëzoj këtë fjalë të kuvendit që të shprehë ngushëllime më të sinqerta të edhe familjes Soldashi, por edhe të gjithë përfaqësuesve politik të Republikës së Shqipërisë edhe krye parlamentarit të Republikës së Shqipërisë për humbjen e deputetit Sokol Eldashi. Kjo humbje tragjike natyrisht e ka goditur politikën në Shqipëri dhe gjithandaj politikën e shqiptarëve dhe ngushëllimet tona e shkojnë edhe tër qytetarëve të Shqipërisë, përfaqësuesve të Partisë Demokratike dhe kryetarëve të Partisë Demokratike Lulzim Bashës. Faleminderit.